Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ këtu në ekranin e kanalit 7. Ndër të tjera në lajme do të ndiqni. Kryeministri Rama deklaron nga Berlini se reforma zgjedhore nuk është pengesë për negociatat, por deputetët e Bundestagut shprehen skeptik. Ska konsensus në këshillin politik, opozita e vendosur të marrë mendimin e Odihr për koalicionet, socialistët paraqesin draftin për hapjen e listave. Presidenti Meta kërkon hapjen e plot të listave në zgjedhje, para lajmëron ashpër për majorancën, asnjë sëmurë mendor nuk më frikson dot. Kamerat e sigurisë zbulojnë se Bujar Çela u qëllua nga 3 persona në Elbasan, 21 pluma mbi vëllain e Talo Çelës, i akuzuar për vrasje dhe grabitje. Njihemi më gjerësisht me lajmet. Nga Gjermania, ku ndodhet në një vizit dyditore, Kryeministri Rama ka bërë të qartë se qeveria nuk do të heqë dorë nga ligji antishpifje. Megjithatë, ai siguroi se do të merren parasysh rekomandimet e Komisionit të Venecias në lidhje me të. Nga ana tjetër, Rama shpreti bindur se reforma zgjedhore nuk do të bëhet pengesë për çështjen e negociatave. Kryeministri Edi Rama nuk sheh asnjë rrezik për negociatat që mund të kushtëzohen nga Gjermania për shkak të përplasjeve për reformën zgjedhore. Gjatë një interviste për Deutsche Welle, kryeministri tha se ndryshimet e kushtetutës nuk do të cënojnë tutje procesin zgjedhor. Gjermania është vend demokratik, ka vend për të gjithë zërat. Ajo që unë besoj është që në konkluzion ne kemi bërë gjën e duhur për vendin tonë. Kemi bërë gjën e duhur për sistemin tonë zgjedhor dhe kemi bërë gjën e duhur edhe në funksion të ambicies sonë për të konsoliduar më tutje procesin zgjedhor dhe procesin demokratik. Dhe jam i bindur që pavarësisht pikpamjeve të ndryshme që janë absolutisht legjitime, kjo nuk do të përbëj asnjë arsye për të pasur në një rezervë mbi Shqipërinë. Kryeministri u pyet edhe për ligjin antishpifje, ku nënvizoi se do të marrë në konsiderat rekomandimet e Komisionit të Venecias. Gjermania ka një nga ligjet më të fort kundër shpifjes dhe faktikisht ne dëshironim që të kishim një ligj që të bazohet në modelin gjerman, por duke qenë se ne jemi një vend shumë i vogël se Gjermania dhe me shumë më pak zë se sa Gjermania, nga miqtan në Këshillin e Europës apo në OSBE, na u tha që ne nuk mund ta aplikojmë ligjin gjerman, sepse do të ishte një ligj i rrezikshëm për Shqipërinë. Kjo është bota ku jetojmë, ne kemi bërë një ligj i cili është absolutisht i domosdoshëm. Do të marrim konsiderat rekomandimet e Komisionit Venecias, por Shqipërinë si vatrën më të nxehtë të shpifjeve në Europë ne nuk do ta lëmë. Megjithse kryeministri ndodhet në Berlin, ai nuk u takua me kancelarin Merkel, por pohoi se është në kontakt të vazhdueshëm me të. Gjermania mbështet përpjekjet e OSBE-s në kryesimin e kryeministrit Rama për të zhvilluar bisedime në Bielorusi pas tensioneve post-zgjedhore. Pas takimeve me deputetë të Bundestagut, kreu i qeverisë është shprehur optimist për një konferencë ndërqeveritare në fund të këtij viti. Kryeministri Edi Rama nuk kishte planifikuar një takim në Berlin me kancelarin gjermane Angela Merkel, por burime nga zyra e kancelarisë gjermane në Berlin i kanë bërë të ditur mediave vendase se kryeministri shqiptar zhvilloi një telefonat me kancelaren Angela Merkel. Gjatë një konference për shtyp zëdhënësi qeverisë gjermane, Stefan Seibert deklaroi se Angela Merkel bështet përpjekjet e OSBE-s dhe kryetarit të saj Edi Rama për të zhvilluar bisedime në Bielorusi. Më herët mbrëmjen e sejintes, kryeministri është takuar në një dark me një grup parlamentarësh nga Bundestagu gjerman. Rama ndodhet në Gjermani për të lobuar te grupi parlamentar më i madh në Bundestag, CDU-CSU, për t'i dhënë Shqipërisë po në hapjes së konferencës së parë ndërqeveritare për çeljen e negociatave me BE-n. Por siç mësohet në këtë takim nuk ishte i pranishëm as kryetari i grupit parlamentar të Ballkanit Perëndimor nga partia CDU-CSU, Johan Vadeful, dhe as kryetari i komisionit për BE në Bundestag, Günther Kirchbaum. Vendet skeptike të Unionit, duke përfshirë dhe Gjermaninë,
Nuk janë bindur ende se Shqipëria meriton çelje në konferencës së parë ndërqeveritare. Dy pikat më delikate në argumentimin e skeptikëve nga Gjermania janë ligji anti-shpifje dhe ndryshimet që u bën marrëveshjes për ligjin elektoral në parlament, vetëm disa ditë pasi palët, opozita dhe qeveria ishin dakordozuar pas ndërhyrjeve të diplomatëve perëndimor në Shqipëri. Do të duhet shumë punë diplomatike dhe politike derisa të vijë hapja e konferencës së parë ndërqeveritare, thon skeptikët në Berlin. Opozita e bashkuar kërkoi sërish në mbledhjen e këshillit politik që të merret mendimi i Odihr për çështjen e koalicioneve, por përfaqësuesi i PS-s Damian Gjiknuri e cilsoi këmbgulin e PD-s dhe LSI-s se një zvarritje të procesit. Opozita dhe mazhoranca shkuan në këshillin politik me dy qëllime të ndryshme. Demokratët paraqitën kërkesën për marrjen e opinionit të Odihr për çështjen e koalicioneve, duke këmbgulur që të mos hidhet asnjë hap pa OSBE Odihrin. Ndërsa socialistët paraqitën në këshill draftin e ndryshimeve në kodin zgjedhor, duke kërkuar që diskutimi të fokusohet tek zgjidhjet konkrete që lidhen me hapjen e listave. Mbledhja zgjati vetëm 50 minuta pasi asnjë prej palëve nuk u tërhoq nga pozicioni i saj, e i vetmi produkt i këshillit ishin akuzat për bojkot. E bojkotoj me të njëjtat qëndrime që tashmë janë bërë publike, që për mendimin tim kanë vetëm një synim: të hedhin nerë këtë proces, të mbajnë peng ndryshimet kushtetuese dhe të krijoj një kriz artificiale vetëm e vetëm që të justifikojnë qëndrimet e tyre politike të mëteshme. Ishim gatshëm të vazhdonim mbledhjen sa kohë përfaqësuesi i Partisë Socialiste do të reflektonte. Ai e bojkotoi mbledhjen e këshillit, u largua. Bllokimi i këshillit vjen si pasojë ndryshimeve kushtetuese të 30 korikut. Socialistët theksojnë se ato tashmë janë realitet e modeli koalicioneve nuk mund të jetë më si më parë, duke propozuar që pas hartimit të draftit, palët i drejtohen Odihr. Por opozita këmbgul që të ruhet koalicioni ku secila parti propozon kandidatin e saj. E për këtë arsye kërkon paraprakisht mendimin e Odihrit. Partia Socialiste insiston që të ndryshojë atë që është konsensualisht e dakordsuar për 17 vjet deri më datën 23 korrik 2020. Për këtë ka mos dakordësi dhe ne kërkojmë zyrtarisht nga Partia Socialiste që nëpërmjet këshillit të drejtohemi ose Odihrit. Realiteti ka qenë që dhe kur Odihri kishte propozime konkrete dhe rekomandime, ky këshill i shkeli, dhe këtu jam dhënë fajtor, për interes Partisë Demokratike, siç ishte depolitizimi, siç ishin tjera, dhe po të shikoni fjalimet e eksponentëve të Partisë Demokratike apo të opozitës jashtë parlamentare në këtë këshill, kanë thënë: ne nuk na duhet çfarë thotë ditë, standardet i dim vet. Por ndërsa Partia Demokratike mbron parashikimet aktuale në kod, socialistët paraqiten sot një draft të plot me ndryshime që reflektojnë listat e hapura. Së pari në këtë draft parashikohet se koalicionet parazgjedhore mund të paraqiten vetëm me një listë unike kandidatësh. Qytetarët do të kenë të drejtë të votojnë partinë dhe një kandidat të preferuar, por lista nuk do të jetë plotësisht e hapur. Renditjen e kandidatëve do ta bëj kryetari dhe forumet e partisë siç veprohet aktualisht. Pasi të dalë rezultati sa mandate ka marrë secila parti, do të numërohen votat e kandidatëve. E vetmja mundësi që një kandidat i renditur nga kryetari poshtë vijës fituese të bëhet deputet është që ai të marrë më shumë vota se numri mesatar i votave që i duhet partisë për të fituar një mandat në këtë qark. Për të ilustruar me një shembull, në 2017 në qarkun e Durrësit, Partia Socialiste ka marrë 73.066 vota të përkthyera në 8 mandate. Pra për çdo mandat deputeti i janë dashur 9.133 vota. Me sistemin e ri, që një kandidat kaloi tek pjesa fituese e listës, duhet të marrë së paku 9.134 vota. Presidenti Meta nuk sheh asnjë pengesë për hapje të plotë të listave nga partitë opozitare, pavarësisht refuzimit të PS-s. Gjatë konferencës së sotme për mediat, kreu i shtetit komentoi edhe nismën e shumicës për një listë të ri për presidentin, duke theksuar se nuk i friksohet përpjekjeve të asnjë të sëmuri mendor. Ilir Meta është rikthyer sërish konferencave të përjavshme për shtyp, ku fillimisht ka shprehur edhe njëherë shqetësimin e tij lidhur me vonesat e disa institucioneve për plotësimin e vakancave në gjykatën kushtetuese dhe ato të lartë, duke mos kursyer akuzat e forta. Por pas kësaj kreu i shtetit ju përgjigj interesit të gazetarëve, ku sërish ju rikthye gjuhës së ashpër dhe sulmeve ndaj qeverisë, fillimisht për listat e hapura. Dhe në rast se mazhoranca nuk dëshiron të hap listat për vete, ai do të bëjë të mbylluar, por nuk ka pse të pengojë forcët e tjera politike, ku do
qofshin ato, në majorancë apo në opozit. Për ndryshe, në rast se do të kemi një shkelje të njanshme, si kurse është vepruar edhe me ndryshimet kushtetuese, që u bën në mënyrën më antikushtetuese njëkohësisht, atëherë është qartë që kemi tentativë për grushteti dhe kuptohet që grushti shtetit do të shtypet nga grushti popullit. Është më i madh grushti popullit se sa grushti i shtetit. Më pas Meta, duke marrë shembull nga Bielorusisë, i dërgoi një mesazh të qartë majorancës. Se kur ngrihen dhe gratë e Bielorusisë në një regjim diktatorial, që se kanë provu kurrë demokracinë, edhe shpërthejnë gratë e Shqipërisë, nënat e Shqipërisë, atyre që duan të t'i bëjnë të zezë në fund e Shqipërisë, do t'u bëjnë atë që të duket shumë e madhe edhe vrima e vrimës miut. Por më i ashpër, Meta ishte kur u pyet lidhur me ligjin e ri që po hartohet nga majoranca dhe mbi mundësitë e shkarkimit të tij. Mos e kthenë i bete me presidentin, sepse ky është presidenti i popullit të 2 marsit. Nuk është presidenti as i LSI-s edhe as i opozitës. Edhe populli i 2 marsit është aty. Është shtuar edhe prap kërkon shpërndarjen. Unë them që këtë punë ta zgjidhim në 25 prill në mënyrë të qetë, në mënyrë qytetare, në mënyrë demokratike. Duan të shpërndahen përpara 25 prillit, mos din ku të futen. Ta provojnë. Është çështje e tyre. Unë këtu jam. Kur të duan këtu më kanë. Është mbyllur sot aplikimi për të qenë pjesë e institucionit të ri që do të menaxhojë zgjedhjet. Rreth 30 aplikant kanë shprehur interesin për të qenë pjesë e KQZ-së së re. Me semrave për drejtimin e komisionit bie në sy Ilirian Celibashi, Ilir Rusmajli, Theolori Sollaku dhe Arbeni Saraj. Në mbyllje të afatit zyrtar të dorëzimit të kandidaturave për drejtuesit anëtarë të rinj të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, në kuvend janë dorëzuar mbi 30 aplikime, mes të cilëve nga ish drejtues të KQZ-s, ish funksionar të lartë politik të drejtësisë apo nën punës publik. Me semrave për drejtimin e KQZ-s së re janë Ilirian Celibashi, ish kryetari i këtij institucioni gjatë periudhës 2001-2006, kur vendi qeverisej nga Imajta. Në garën për Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve është Ilir Usmajli, ish ministri i drejtësisë në qeverinë Berisha 1. Një tjetër emër është edhe antari ende i KQZ-s Bledar Skënderi. Mes kandidaturave për nën komisioner, ai që bie në sy është i Leal Bapelingut, drejtuesi i departamentit të antikorrupsionit të Partinë Demokratike. Në garë për antarët e dy komisioneve, atë rregullator e të ankimimeve dhe sanksioneve, janë ish prokurori i përgjithshëm Theodori Sollaku, ish deputeti i Partisë Socialiste Arbeni Saraj, ish këshilltari presidentit Bujarni Shani Ledjo Braho, gjyqtari Petri Çomo apo këshilltari Taulant Ballës Arend Shela. Me mbylljen e dorëzimit të kandidaturave, të gjithë emrat do të kalojnë në sitën e komisionit të posaçëm të përbërë nga socialistët Damian Gjiknuri, Alket Hyseni dhe Adnor Shameti, nga opozita parlamentare Myslim Urizi, Edmond Stojku dhe nga Partia Demokratike Oert Bylykbashi. 12 emrat e propozuar nga ky komision do të votohen në parlament. Ndryshe nga komisioneri dhe nën komisioneri që votojnë individualisht, 5 antarët e secilit prej dy komisioneve, atij rregullator dhe të ankimimeve, votohen në blok. Pamjet e kamerave të sigurisë tregojnë se Bujar Çela u ekzekutua në Elbasan nga 3 persona që ishin të pajisur me maska dhe armë. Ata qëlluan 21 plumba ndaj ti duke e lënë të vdekur në vënd. Policia lidh krimi me vëllajnë e viktimës, Talo Çela, i shpalur në kërkim për grabitjen e rinasit dhe vrasjen e dy vëllezërve. Detajet e reja janë zbuluar nga vrasja e 62 vjeçarit Bujar Çela në Elbasan. Në momentin që ka ndodhur ekzekutimi, 62 vjeçari ka qenë shoqëruar në tavolinë me një person tjetër. Vision Plus ka fotot e marra nga kamerat e sigurisë që tregojnë Bujar Çelën në shoqërinë një personi tjetër, duke konsumuar kafe në mëngjesit. Në këtë moment, 3 persona të veshur sportive që mbanin maska anti-Covid kanë dalë nga makina tip Renault dhe janë drejtuar lokalit. Ka qenë njëri nga autorët ai që ka hapur zjarr fillimisht mbi 62 vjeçarin, i cili u përpoq të largohej me shpejtësi. Në këtë moment kanë ndërhyre edhe ekzekutorët e tjerë, të cilët derdhën 21 plumba nga armët e tyre, 16 prej të cilëve përfunduan në trupin e Çelës. Pas krimit, autorët u larguan me shpejtësi duke braktisur në afërsitë të fshatit Muras automjetin, i cili u gjeti djegur nga policia. Deri në këtë moment, policia ka shoqëruar 2 persona, të cilët janë marrë në cilësinë e dëshmitarit të ngjarjes.
Ndërkohë pista kryesore e hetimeve është ajo e ngjarjeve kriminale, ku është përfshirë vëllai i viktimës, Talo Çela, i cili është në kërkim për grabitin e Rinasit dhe vrasjen e dy vëllezërve Haxhia në Durrës. Autoritetet e vendeve të përfshira në operacionin ndërkombëtar Los Blancos, i cili solli arrestimin e 20 personave, kanë deklaruar meritën e tyre në shkatrimin e kartelit shqiptar të drogës. Shefi i antidrogës të Dubajit tregoi detajet e arrestimit të Eldi Dizdarit. Arrestimi i më shumë se 20 shqiptarve në për Europë gjatë një operacionin ndërkombëtar të koduar Los Blancos ka përfshirë pothuajse të gjitha mediat vendase ku ata janë arrestuar. Në Rumani ku u arrestuan vetëm një prej tyre, Lek Colaj, mediat lokale të qytetit Jasi e trumpetuan me të madhe si pjesë e një rrjeti ndërkombëtar me shqiptar, kolumbian, ekuadorian dhe italian. Media publikoi edhe fotot arrestimit nga policia i Jasit gjatë kohës që ai ishte në automjet. I vetmi zyrtari policis në 10 vënde ku ushtri operacioni dhe që bërë një deklarat zyrtare shefi antidrogës në Dubai. Gazetarët atje raportuan se burimet policore për fjalë për një sasi prej 350 milion euro drogë të hedhur në rrugët europiane nga ana e kësaj sindikate krimi. Atje u arrestuan Denis Matoshi dhe publikohet foto e ti, që është edhe identiteti që mana aktualisht Eldi Dizdari përfshirë në këtë trafik. Koloneli Arab rëfeu për mediat në Dubai se Dizdari punon dhe bashkërisht në tre grupe kriminale, që quheshin Minja, Gjimi dhe Riti, dhe se cina nga këto banda kishte më shumë se një drejtues, policia zbërtheu parullat dhe simbolet e tyre. Nërsa Rai News, një ndër rrjetet televizive më të ndjekura në Itali, e transmetoi çështjen si një ndër rrjetet më problematike në Europë. Sipas televizionit publik italian, e konsideroi një fitoret Italis ndaj kartelit shqiptar të drogës. Karteli u mund, thot Rai News, duke e komentuar si fitore arrestimeve në Itali. Nërsa mediat lokale në Firenze e konsiderojnë fitore qytetit vëndas, për derisa edhe prokurori rrethit api hetimin 5 vjeçar. Në disa qytete italiane u godit trafiku i drogës, thot gazeta më e madhe lokale e Firenzes, dhe kjo për shkak të luftës lokale ndaj drogës. 10 arrestime, thot ajo, ton me kokainë dhe miliona euro të sekuestruara, nërsa mediat holandeze, ndër më kritiket ndaj Shqipëris, e kanë konsideruar aksionin Europol, ndër më të sukseshmit, por ato vën theksin se arritja ka të bëjë me thyerjen e kodeve të telefonisë celulare, e cila ka lidhje me Kanadan dhe Kostarikën, si pose i duese të pronsisë së EncroChat, i shkatruar nga organet ligjzbatuese në qershor të këtij viti. Prokuroria ka vënë re mospërputhje në deklaratat e prengjinit, i cili shpëtoi atentatit me minë të telekomanduar në makinë. Ai vetë i ka mohuar konfliktet për shkak të hasmërisë, por të afërmit e tij pretendojnë se prengjini ruhej vazhdimisht në lëvizje që kryente. Dëshmi kontradiktore ka dhënë prengjini dhe nipi i tij Fation Dauta i mbi atentatin me minë të telekomanduar në makinën në urën e Selidës në Tiranë. Gjini, i plagosur rënd nga sulmi, nga spitali traumës ka rëfyër për para hetuesve se nuk ka hasmëri me askënd dhe nuk ruaj, pasi nuk ndjeje rrezikuar për jetën. Nuk kam asnjë hasmëri dhe konflikte me persona të tjerë. Më është vrarë vëllai, por nuk mbaj përgjegjësi për veprimet e tij. Gjatë gjithë kohës nuk kam vënë re asnjë detaj të dyshimt. Gjithmonë lëvizja i vetëm dhe nuk kisha frikë që të ruhesha. Makinën ja merrja shpesh nipit, pasi me të kam marrëdhënie të mira. Por burime nga Prokuroria e Tiranës tregojnë se në dëshminë e tij, nipi i plagosurit Fation Dautaj ka thënë se prengjini ruaj gjithmonë, pasi ndjehej i kërcënuar. Organi akuzës ka nisur hetimet për vrasje për motive gjakmarrje, mbetur në tentativë dhe shkatrim i pronës. Edhe pse gjini ka thënë se nuk ka konflikte me persona të tjerë, Prokuroria e Tiranës ka dyshime të forta për shkak të përplasjeve të kësaj familje me familjen Reçi. Në dosjen e prokurorisë theksohet se ka dyshime të forta për prishjen e pazarave të drogës mes prengjinit dhe Gaspër Reçit, ky i fundit i vrarë në 2017. Mësohet se për këtë ngjarje janë marrë në pyetje edhe 5 vëllezërit e Gaspër Reçit. Ata kanë deklaruar se kanë marrë vesh ngjarjen nga mediat dhe nuk kanë lidhje me të. Prokurori ka sekuestruar të gjitha filmimet e bëra nga kamerat e sigurisë në zonat ku ka lëvizur gjini për të parë nëse ka pasur ndonjë person apo automjet që e kanë ndjekur nga pas. Prengjini u bë atentat me një sasi tritori prej 400 gram në pjesën e përparme të makinës dhe shpërthimi është realizuar nga një telekomand. 5 pacientë në të dy spitalet COVID kanë ndërruar jetë në 24 orët e fundit. 833 testimet e kryera gjatë orëve të fundit kanë zbuluar në total 125 persona të infektuar.
5 pacient të tjerë e kanë humbur betejën me COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit janë identifikuar edhe 125 raste të infektuar të rinj. Me gjithë përpjekjet e mjekëve e kanë humbur betejën me COVID-19, një 74 vjeçare nga Korça, një 78 vjeçar nga Kuksi, një 89 vjeçare nga Vlora dhe 2 qytetar nga Tirana. Një 50 vjeçar dhe një 86 vjeçar. Janë kryer në 24 orët e fundit 833 testime dhe janë konfirmuar 125 raste pozitive. 175 pacient janë aktualisht të shtruar në dy spitalet COVID ku përmarrin trajtimin mjekësor. Aktualisht në spitalin infektiv dhe Shefqet Ndroqi po trajtohen 175 pacient, 15 janë në terapi intensive, nga të cilët 5 janë të intubuar. 23 qytetar kanë fituar betejën me koronavirusin duke çuar numrin e të shëruarve në 6831 që nga fillimi i epidemisë. Ministria e Shëndetësisë i rikujton bizneseve dhe qytetarëve se duhet të respektojnë rregullat e distancimit, si dhe të përdorin maskën në ambiente të mbyllura. Debati për masat izoluese gjatë pandemisë është ringjallur nga një deklaratë e prokurorit të përgjithshëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Gjatë një interviste televizive, ai tha se izolimi i përgjas sklavërisë dhe cënon liri dhe të drejtat e njeriut. Izolimi gjatë pandemisë së koronavirusit është një veprim më i rëndë se sklavëria. Kjo deklaratë fort e prokurorit të përgjithshëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, William Barr, edhe në një intervistë televizive ka shkaktuar jo pak polemika në vend. Stay at home orders is like house arrest. Një izolim kombëtar dhe urdhrat e qëndrimit në shtëpi janë si arrest shtëpie. Përveç sklavërisë, e cila ishte një lloj tjetër kufizimi, kjo është ndërhyrja më e madhe në lirinë civile në historinë amerikane. Kreu i akuzës amerikane është shprehur shqetësuar në lidhje me disa nga urdhrat e kufizimeve të pandemisë, duke i cilësuar ato si në kufit e të paligjshmes. Në lidhje me këtë shqetësim, përmes Departamentit të Drejtësisë, ai ka paralajmëruar shtetin se mund të ndërmerren masa ligjore për shkeljen e të drejtave të njeriut. William Barr reagoi gjithashtu kundër profesionistëve mjekësor që marrin vendime në lidhje me hapjet dhe mbylljet e bizneseve gjatë pandemisë. Personi me veshje të bardhë nuk është i vetmi autoritet që mund të dalë me vendimin e duhur për shoqërinë. Një popull i lirë merr vendimet e tij përmes përfaqësuesve të tij të zgjedhur. Urdhrat e shtetërimit gjatë shpërthimit të pandemisë Barr cilësoi si ndërhyrja më e madhe në liri civile në historinë amerikane. Por kandidati për president i demokratëve Joe Biden i kritikoi këto deklarata duke theksuar se shpëtimi i jetëve nuk kanë lidhje me sklavërinë. Mbretëria e Bashkuar po rishikon mundësinë e një izolimi të pjesëshëm dy javor në tetor pas rritjes së rasteve të infeksionit në disa zona. Propozimi për mbylljen vjen nga ekspertë mjekësisë, por qeveria e Boris Johnson është kundër pasi i trembet pasojave ekonomike të bllokimit. Shkencëtarët mjekësori propozojnë qeverisë së Mbretërisë së Bashkuar një izolim kombëtar, dy javor në tetor për të përpjekur të reduktojnë numrin në rritje të rasteve të koronavirusit të paktën në 50 zona. Nëse shkolla do të mbyllen edhe për një javë më shumë, në fillimin e vitit të ri shkollor do të ketë një ndikim të kufizuar në arsim, tha një shkencëtar i cili është antar i shoqatës e ekspertëve mjekësor të emergjencave. Por paralelisht me deklaratat e ekspertëve mjekësor, qëndron edhe deklarata e kryeministrit Boris Johnson, i cili ka deklaruar se nuk dëshiron një bllokim të dytë kombëtar. Unë mendoj se do të ishte krejtësisht e gabuar për këtë vend dhe ne do të bëjmë gjithçka në fuqin ton për të parandaluar një katastrofë tjetër ekonomike. Qeveria angleze është kundër rimbylljes së përkohshme të Britanisë duke mbështetur në fakt efektet negative ekonomike dhe jo vetëm që mund të sjellë ky izolim. Por nga ana tjetër, duke vlerësuar rritjen e numrit të rasteve çdo 7 ose 8 ditë në Angli, shoqata e ekspertëve mjekësor insiston në një mbyllje të dytë, e cila sipas tyre do ndihmojë në mbajtjen e kontrollit të infektuarve për ditët në vijim. Gjithsesi, opsionet në tryezë mund të variojnë nga ora e ndalimit të qyteteve në mbylljen e pubeve, megjithse ekziston një vendosmëri që shkollat do të qëndrojnë të hapura. Administrata e presidentit amerikan Donald Trump ka marrë masa për mbrojtjen e sigurisë kombëtare, duke ndaluar shkarkimin e aplikacioneve kineze TikTok dhe WeChat. Vendimi vjen pas akuzave të përsëritura të Trump për ndërhyrje të qeverisë kineze në të dhënat e amerikanëve. Presidenti Donald Trump do të ndaloj të gjitha shkarkimet e aplikacioneve TikTok dhe WeChat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës duke filluar nga 20 shtatori.
Si pas një urdhëri të shpallur nga qeveria Trump këtë të premte, duke filluar nga dita e djel, asnjë qytetar amerikan nuk do të zotëroj mundësin e të pasurit këto dy aplikacione kineze në smartphonat e tyre. Sekretari i dhomës së tregtisë në SBA, Wilbur Ross, në konferencën e mbajtur për shtyp, u shpreh se ky vendim vjen në mbrojtje të të drejtave të shtetasve amerikan dhe ruajtjen e privatësisë së tyre. Ross gjithashtu shtoi se parashikohet një ndalim total i TikTok duke filluar nga 12 nëntori, pasi rrjetet e shpërndarjes së përmbajtjes nuk do të ofrojnë më shërbimet e tyre. Departamenti Amerikan i Tregtisë tha se do të ndalohet çdo mundësi shpërndarjeje, mirëmbajtjeje apo përditësimi të WeChat dhe TikTok, që do të thotë më datë 20 shtator, këto dy rrjete sociale do të vazhdojnë të ekzistojnë në telefonat e përdoruesve aktual, por nuk do të shfaqen më në App Store dhe Play Store. Në dy urdhërat ekzekutiv të datave 6 dhe 14 gusht, presidenti Trump karakterizoi si TikTok, ashtu edhe WeChat, rrezik të sigurisë kombëtare, sepse ato janë në pronësi të kompanive kineze. Zonja dhe zotërinj, kemi bërritur në fund të këtij edicioni informativ. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë ndahemi këtu.